Edhe pse me një përmirësim të lehtë nga një ditë më parë, dita e diel shënoi shifra të larta për sa i përket rasteve me COVID-19 në Shqipëri. Janë kryer 626 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar pozitive 120 persona. Fatkeqësisht, nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen në dy spitalet COVID, tre qytetarë, dy nga Tirana, një 64 dhe një 78 vjeçar dhe një 82 vjeçare nga Elbasani. Në spitalet COVID-1 dhe COVID-2, përveç personave të infektuar, vijojnë të marrin trajtim dhe ata pacientë që tashmë janë negativ, por vazhdojnë të vuajnë pasoja serioze shëndetësore që u ka shkaktuar virusi. Aktualisht në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroqi po trajtohen 125 pacientë të konfirmuar pozitiv. 15 prej tyre janë në terapi intensive dhe 5 janë të intubuar. Ju informojmë se në dy spitalet COVID po vijojnë të trajtohen edhe 12 pacientë, të cilët kanë qenë pozitiv me COVID-19, janë negativizuar, megjithatë vijojnë të marrin trajtim spitalor për pasojat e sëmundjes. Sipas autoriteteve shëndetësore në vende të ndryshme, janë të shumta rastet kur personat e shëruar nga virusi vazhdojnë të vuajnë nga probleme shëndetësore, shpesh të pashërueshme, dhe pas largimit të COVID-19 nga trupi i pacientëve.